Sabrije, ose Bili, si të thrasim të gjithë, mirë se ke ardhë. Po të lutem, thirrëm Bili se kur jem thirrë veç mami, kur e dhënot shumë me mu. Kështu që kur do që më thirrë Bukuri, e di që kom bo diçka keq. Si duket këto nanat e Malit Zi që ashtu e kanë, se edhe mu nana Geraldina. Po, me rrokja, po. Po. Edhe mu Bukuri. Arsyeja ndoshta pse unë e kom mërzi me dalë në publik, me dhonë intervista, është trauma prej saj, nëse ajo sa dojke me nem dikon, thojke, "Inshallah bosh për gazeta." Okej, çka të ka kërku Brad Pitti në Malta? Brad Pitti? Po. E thash, "Marin, haj perimet." Tha, "Mam," tha, "që kjo puli ka hongër perimet." Tha, "Kështu që unë e pe ha, bashkë me mish pe ha edhe perimet që i ka hongër pula." Mas disa vjetëve, unë e takoj një ambasador japonez në Rome dhe ma bon, "A, ti ajo, a për një me burr jo të ka pru lule me tangsa?" Dhe thon, thash, e thëmë të shku e të utrosh. Unë e kom qenë e veshun me veshje tradicionale të Bavarisë, Gjermanisë, Dirndl. Po unë se kom ditë, njëjtën kohë edhe kamarierët që kanë shërby kanë qenë. Kanë qenë. E këtë jom sill, më kanë lyp bira, edhe suxhuk. Sa, a mundë me dalë në darkë, thash, ta këqyri agjendën, agjenda eme, jo shpras, po bira. So, she tried to cook it and tried to produce a fried chicken. And I must tell you, I didn't tell her then, but I must tell you now, it was awful. Qështu duhet me eduku ish burrin. Dhe me keni hjek frigën nga intervistat, faleminderit Gjeri, se kjo është intervista jeme e parë. Pse ka qajt gruaja e re shtajnerit për shkak teje?